Jo, nuk kemi caktuar emrin, sepse vendimi është shumë i freskët. Kemi bërë një takim për dy çështje, për këtë çështje dhe për çështjen e Këshillimit Kombëtar, që çysh dje është iniciuar publikisht, zyrtarisht. Kanë filluar të mbrinë pyetësorët në për shtëpi, do shkojnë në të gjitha familjet. Dhe njëkohësisht edhe nëpërmjet kanalit digital, smartphone-i, kompjuteri, do të mund të marrin pjesë në këtë këshillim. Dhe i ftoj të gjithë ta bëjnë, është diçka krejtësisht e lirë, krejtësisht e thjeshtë dhe krejtësisht miqësore, një këshillim për disa çështje, ku s'e kam thënë që është fillim, ne nuk është se na mungojnë kartonat, por na duhet të marrim një opinion qytetarësh për te partive, llogoreve dhe gjithë hapësirës së përbaltur të politikës, lidhur me çështje që janë çështje që prekin drejt për drejt familjet shqiptare, prekin drejt për drejt aspektet të ekonomisë, të drejtësisë, të sigurisë, edhe sigurisht edhe aspekte të rëndësishme strategjike të politikës së jashtme. Do ta shikojmë patjetër me shumë vëmendje, sepse përsëris është nevoja jonë për ta marrë këtë opinion. Që nuk është një nevojë taktike, po themi, është një nevojë reale për ta marrë këtë opinion, për të pasur një ide të qartë se çfarë mendojnë njerëzit pavarësisht partive, pavarësisht dasive të përditshme. Ndërkohë që për sa i përket çështjes dytë të vendimit për të bërë zgjedhjet në gjarë bashki, kemi folur për të filluar më një herë organizimin. Ne është një proces ku ne sigurisht do të jemi pjesë, do respektojmë afatet, do paraqesim kandidatët. A nuk kemi kryesisht gra dhe jo, dhe pse jo nga lista e kandidatëve e deputetëve, pra me mandat deputetit? Nuk mendoj që do të kemi deputet në si parim në këtë garë, sepse deputetët janë zgjedhur për të bërë deputetin. Dhe kjo është mendimi i gjithë kryesisë, me të drejtën. Për sa i përket grave, ju e dini shumë mirë që midis një gruaje dhe 10 burrash u zgjedh grua, nuk zgjedh burrat. A do të ketë një filtr të shtuar nga ana e partisë në mënyrë që mos preken nga dekriminalizimi, apo do të ekzistojë edhe mundësia për të dhënë një shans të dytë atyre që janë prekur nga dekriminalizimi, por pretendojnë se janë të pastër tash? Në rastin e vërtetë. Shanset e dyta i jepen në marrëdhënie individuale. Shanset e dyta mund t'i japim njëri tjetrit kur jemi miq dhe kur për një arsye ose për një tjetër miqësia lëndohet. Dhe shanset e dyta i jep pastaj Zoti, ndërsa Partia Socialiste nuk i jep shans të dytë askujt që e ka vënë në pozitë vështirë në sytë e njerëzve, duke gënjur lidhur me një aspekt kaq të rëndësishëm të jetës tonë publike. Kështu që s'ka shanse të dyta për askënd që bën deklaratë të rreme lidhur me jetën, me vëmendarinë, me gjithë ato aspekte që kanë të bëjnë me atë që quhet ligji i pastërtisë figurore. Ka pasur një kërkesë nga presidenti Erdogan që vizitës në Shqipëri në mënyrë që qeveria shqiptare të marrë masa për strukturën e thertos në vendin tonë. A do ta plotësoni juve, do ta përmbushni këtë kërkesë të presidentit turk, duke i referuar edhe borxheve që ne i kemi pas atyre që gjyravesh ka bërë në Shqipëri? Ne nuk i kemi asnjë borx presidentit të Republikës Turqisë dhe Republikës Turqisë, si kundër as presidenti Republikës Turqisë dhe Republikës Turqisë nuk ka neve asnjë borx, sepse mes miq dhe në një misi vllazërore nuk ka borxhe. Që të jemi të qartë. Zoti kryeminist, në kuç të vlorës keni bërë? Se nuk ju përgjigjet pyetjes.
Nuk do të merrni masa ndaj gylenizmëve në Shqipëri. Problemi yt është që ti kërkon edhe pyetjen dhe përgjigjen siç do ti. Nuk ka. Pyetja është jote, përgjigjja është ime. Kryeminist ministër, në kusht të Florës gjatë fushatës përsie parlamentare keni bërë një parashikim për numrin e deputetëve që do të merrni. A mund bëni një parashikim për bashkitë që do të fitoni? Ne jemi Partia Socialiste, ne jemi kampionët që gjithmonë hynë për të fituar dhe që nuk kanë rezultat tjetër përveç fitores si opcion, aq më tepër që në politikë nuk ka barazim, ose përgjithsisht nuk ka barazim, por në këtë rast, këta janë zgjedhje vendore, janë zgjedhje për komunitetet, ne nuk do bëjmë një luftë për jetë vdekje, në kuptimin e një betejë që do të mbuloj ekranet nga mëngjesi deri në darkë. Unë do të fokusohem të këshillimi kombëtar, partia do të fokusohet të këshillimi kombëtar, sigurisht do t'i bëjmë të gjithë yzmetin e nevojshëm këtyre zgjedhjeve, sigurisht do të bëjmë detyrat tona se cili si pas kalendarit të organizimit për të qënë pranishëm në këto komunitete, po nuk jemi në kushtet kur është ne nevojshme të bëjmë tani parashikime të asaj natyre. Ato parashikime ishin bazuara në analiza shumë të thella shkencore që ne bëjmë. Ne kemi një makineri të tërë që bën analiza dhe këtu nuk kuptojnë analistët që flasin për cënimin e votës lirë në Shqipëri. Vota në Shqipëri është më e lirë se çka qenë kurrë në jam parë. Ato kërkoi Partia Socialiste aleancë në bashkitë të caktuara me synim fitoren e tyre, si për shembull rasti i Shkodrës. Dihet botërisht ne jemi në aleancë me qytetarët dhe Qëllimi Kombëtar është një hap tjetër për të shtrirë këtë aleancë në funksion të njerëzve, në funksion të vendit, pavarësisht votës. Që do thotë që në Qëllimi Kombëtar i ftojmë marrin pjesë të gjithë, pavarësisht se si kanë votuar dhe si do votojnë prapë. Qëllimi Kombëtar nuk është një proces regjistrimi në Partinë Socialiste apo atashimi pranë qeverisë, është një proces ndërveprimi mes një qeverie dhe meje që duam të jemi në këtë mandat të tretë sa më shumë pranë të gjithëve pa dallim dhe qytetarëve që i drejtohen qeverisë tyre pavarësisht nëse e kanë votuar apo jo dhe pavarësisht nëse nesër do votojnë apo jo. Kjo është gjëja. Dhe në këtë sens ne do shkojmë në këto zgjedhje të pjesshme me të njëjtën frymë, domethënë do kërkojmë votat nga qytetarët. Qytetarët do vendosin, s'është për ne një luftë për jetë apo vdekje. Këto janë zgjedhje vendore dhe komunitetet. Kjo është tërësisht e vërtetë. Që u jam më i jo më i shqetësuar, po më i angazhuar në kuptimin e kam mendjen më shumë tek Qëllimi Kombëtar, sepse është hera parë që ndodh. Është një nismë që unë dëshiroj të jetë nismë që të theni traditë të qeverisë, që çdo vit ti drejtohet popullit me pyetje që kërkojnë përgjigje prej saj dhe përgjigje të cilave janë strategjike. Dhe në këtë aspekt, kjo është një nismë që ka dhe emocionin e nismës parë, sepse ne si për çdo gjë që bëhet për herë të parë, nuk e dim se si do shkoj, nuk e dim se si, po sigurisht duam të mësojmë nga kjo. Kështu që atyre që mund të kenë paragjykime, që i mirë kuptoj, ju them, merrni pjesë edhe le të mos e paragjykojmë nismën, po të ta gjykojmë në bazë produktit që jep dhe secili pastaj do ta ndjejë nëse kjo është gjë e dur për të rimar pjesë më tutje. Ndërsa për sa i përket këtyre zgjedhjeve, janë thash, ne jemi Partia Socialiste, ne jemi nishat, kështu që nishi nuk hyn kur për të bërë dysh, se i bje pastaj të përkullet, por këto janë zgjedhje që kanë sigurisht rëndësinë e tyre, kanë pa tjetër nga në jonë si objektiv fitoren, dhe përsa i përket opozitës, unë nuk do doja të merresha me opozitën, i kam thënë ato që i kam pasur për tënë. Opozita është një proces agonie me dy kufoma mund mes të
me xhelisit që s'di ç'ti bëj, a ti mbaj, a ti qaj, a ti heq, a ti tërheq. Kështu që është për Qar Hallin, nuk... A keni një koment për dhunën që ka ftuar policia shtetit dje duke i nxjerr zbar banorët e Pesmarit nga shtëpitë e tyre? Sepse duke sikur janë pamje të përsëritura këto, sa herë që ka aksione, policia ndërhyn dhunën. Ato janë pamje të përsëritura, do të jenë pamje të përsëritura sa herë që në emër të mbrojtjes një të drejtë individuale do të shkelet edhe drejta e përbashkët, do të shkelet ligji. Unë di që të gjithë banorëve ju është dhënë qartësisht drejtim dhe qartësisht të gjithë banorët kanë mundësi të përfitojnë të drejta që ju takojt, asnjë banor nuk hidhet në rrugë, por zhvillimi i këtij vendi dhe e mira e përbashkët nuk merret peng nga askush, kështu që sa herë do të ketë banor që do të bëjë këtë, aq herë do të shkojnë policinë që do të bëjë detyrën e vet. Dhe nuk është dhunë, por është ushtrimi i forcës së ligjit për gjithë ata që i dalin përpara shtetit, i dalin përpara njerëzve me forcë. Kaq e thjeshtë është kjo. Opinionin e tyre ashtu siç pretendojnë se do bëjnë me kësimin kombëtar. Opinionin e kujt? Banorëve të Pesmarit. Opinioni i të gjithë banorëve është dëgjuar me 10 herë. Sa për dieni. Dhe ajo që duhet ju interesoj juve është të verifikoni këtë që po them unë. A janë këta banor të hedhur në rrugë të madhe, apo janë këta banor se cili me një mundësi tjetër si që i takon. Këtë duhet të verifikoni ju. Dhe unë përfem që është kjo e dyta. Dhe sigurisht që ne do rindërtojmë të gjitha apartamentet për pastrejet, do të bëjmë një program kombëtar strehimi shumë më të madh që shkon shumë për te i tërmetit, do t'u javim gjitha të gjithu takon, po askush nuk mundin përnohet një komuniteti dhe një shteti për të mbajtur atë që nuk i takon, sepse bëhet fjalë për ndërtime të palishme, dhe pavarësisht kësaj, atyri ju është ofruar kompensim. Kështu që çfarë mund të bëjmë më shumë se kaq ne për këtë, dhe sigurisht që në demokraci, të gjithë duhet të kenë të drejtën për të dëgjuar, por nëse dëgjohen të gjithë, atëherë nuk marrim kurrë asnjë vendim.